Alarmi mbi sëmundjen lia të kafshët kanë nxitur autoritetin kombëtar të ushqimit në Lezhë të marrë masa për kontrollin e tregtimit të mishit, kjo si një mënyrë për të rritur sigurinë ushqimore ndaj konsumatorëve. Një fakt i tillë është bërë i ditur nga drejtori i këtij institucioni Lek Prendi, i cili tha se aktualisht grupet e inspektorëve kanë nisur kontrollen në subjektet ku tregtohet mishi, kryesisht në Lezhë dhe Milot. Kjo është një sëmundje jashtëzakonisht që e dëmshme për shëndetin e kafshëve, por mund të bëhet indirekte shumë e dëmshme edhe për shëndetin e njerëzve. Prandaj pikës parit, neve si institucione që i shërbejmë mbrojtjes konsumatorit, por duke përfshirë sigurinë ushqimore në kryesisht autoritetin kombëtar të ushqimit, kemi përgatitur plan të detajuar specifik për kontrollin e të gjithë subjekteve njësive të tregtimit mishit freskët në gjithë qarkun e Lezhës, të cilët tregtojnë mish gjellit, që të marrim informacion të plot për gjurmëshmërinë e këtij produkti, prezencën e certifikatës veterinare, të verifikojmë në mënyrë urgjente të gjithë mjekët veterinarë të cilët certifikojnë këta certifikata ose i vullosin këta certifikata në mënyrë që jo vetëm që mos lejojmë përhapjen, por mos lejojmë praninë fare të mishit të kafshëve që rrjedhin nga kafshët e smura me dermatozën nodulare. Ndër të tjera, Prendi tha se tregtarët mund të përfitojnë nga rasti i sëmundjes në fjalë për shitjen e kafshëve të tyre, prandaj në bashkëpunim me qeverinë shqiptare do bëhet e mundur bllokimi i tregut, kryesisht edhe në Milot, për të parandaluar pasojat e sëmundjes në fjalë. Pra pika e parë ka filluar për bllokimin e tregjeve, do bëhen punën në përmjetnimës qeverisë shqiptare, por edhe të policisë shtetit, që tregu i kafshëve gjolla në Milot të mos funksionojë fare deri me një urdhër dytë nga drejtoria përgjithshme veterinarisë në Ministrinë e Bujqësisë. Neve në terren do të bëjmë çmos dhe ç'është e mundur për verifikimin e gjitha rasteve ku mund të ketë një abuzim, sepse në përgjithësi ne me kontrollet e realizuara deri tani nuk kemi asnjë shenjë të dermatozës nodulare, por në tregtarët e pandërgjegjshëm disa të pandërgjegjshëm që mundohen për të nxjerrin përfitime edhe me rastin e smundjeve të tilla, mundet që në mënyrë kështu të fshehtë fusin një produkt të tillë që ne do të jap fjalën që do ta zbulojmë në kohë dhe do ta parandalojmë që ky infeksion të kalojnë, të shtrihet tek në qarkun e Lezhës dhe konsumatorët lezhian të mbrojnë, të jenë sigurt që do të jenë të mbrojtur nga futje të infeksioneve të tilla. Ndërkohë, drejtori AKU-s Lek Prendi ju bën thirrje të gjithë qytetarëve që të kenë kujdes në blerjen e mishit, kryesisht në tregjet informale, pasi mund të shfaqë rrezik në shëndetin e tyre.